Oh, mi ket loket moj goce, aman fije fije. Oh, mi ket loket moj goce, aman fije fije. Oh, sa te bash ty moj goce, rash te dashurie. Oh, sa te bash ty moj goce, rash te dashurie. Qytetarët Shkodran, jemi gati për të filluar. Ju lutesha ta afroheshin. Faleminderit. Jemi gati për të filluar aktivitetin. Dita e artizanatit në Shkodër, ju lutem. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Fillimisht dhe para se të startojmë një aktivitet tepër të rëndësishëm, jo vetëm për Shkodrën, por edhe për Shqipërinë, le ta nderojmë këtë aktivitet me himnin kombëtar. Sfidon pandemin me festën e artizanatit, konkretisht quhet festa e ditës së artizanatit. Në fakt, kjo është një festë e cila starton në datën 10 qershor, është një festë ndërkombëtare, një festë që festojnë 99 shtete, pra një festë artizanatit, dhe prej 8 vitesh është një festë që është miratuar edhe në Shqipëri, dhe kryesisht aktivitetet janë zhvilluar në Shkodër. Është shoqata e artizanatit dhe zeve me qendër në Shkodër, organizuesja e këtij aktiviteti dhe është Bashkia Shkodër ajo që e mbështet edhe moralisht, edhe kurajo ju jep, por edhe financiarisht. Edhe pse situata e pafavorshme e krijuar nga pandemia botërore e COVID-19, organizatorët kanë menduar ta sfidojnë atë duke mos e anulluar këtë festë, e cila tashmë ka krijuar një traditë dhe është në vitin e 8 të zhvillimit të saj. 12 gushti ka afruar njësitë administrative të Bashkisë së Shkodrës në një panajit tradicional dhe jo vetëm. Unë kam derin të prezentoj dhe t'i uroj një mirëseardhje shumë të madhe Presidentit të Republikës së Shqipërisë, Zotit Ilir Meta, mirëseardhje në Shkodër, në këtë qytet që e keni shumë për zemër. Mirëseardhje për kryetarën e Bashkisë, e cila është gjithmonë në ballë të punëve dhe me një angazhim total në sidomos këto aktivitete për panajirit e artizanatit, në kujdesin e saj organizohen të gjitha këto, po ashtu dhe një vlerësim të veçantë ka dhe inxhinier Zef Gjinin, i cili që në orët e parë të mëngjesit, një punë që ka nisur shumë kohë më përpara dhe ja tashmë po e finalizon një aktivitet që është ndër më të rëndësishmit në gjithë jetën e tij profesionale në këtë drejtim. Para se të vijojmë pak më tej, unë do doja të përmbledhja një historik të shkurtër për të gjithë ata që
dëgjojnë për artizanatin, dëgjojnë në përmes kronikave televizive, emisioneve të ndryshme, po kanë shumë pak informacion lidhur me të. Në historinë e tij 2500 vjeçare, qyteti Shkodrës krijoi një traditë rëndësishme në fushën e artizanatit, ku mbarti me vete mjeshtrinë e lartë, individualitetin, fantazinë krijuese, shijet e ndjenjat artistike të kësaj treve. Artizanati shkëlqimin e tij në këtë qytet e shfaqi në mesin e shekullit të 18 dhe deri në vitet 50-60 të shekullit të 19, shekull ky kur Shkodra dominoi ndaj qendrave të tjera të vendit. Në pazarin e saj numëronte 2500 dyqane, sipas 80 zeve e profesioneve të ndryshme, ku mjeshtrit popullorë zbukuronin gurin duke i dhënë forma të ndryshme, dhënin drurin me ornamente të ndryshme, kalisnin hekurin, qëndisnin me fjari dhe argjendi veshje të papërsëritshme kombëtare, punonin lëkurat e çdo lloji, solisin armët e të tjerë. Shumë gjenerata mbajnë në kujtimet e tyre vitet 70-90, ku në Shkodër lulëzonte një ndërmarrje me rreth 5000 punëtorë në punë artistike në profesione të ndryshme të vendosur në një linjë industriale me profil artistik. Festimi i kësaj dite ndërkombëtare edhe në Shqipëri nisi 8 vite më parë. Propozimi i inxhinier Zef Gjinit për festimin e ditës ndërkombëtare të artizanatit u miratua para Këshilli Bashkiak. Bashkia Shkodër është mbështetësja dhe financuesja kryesore e këtij aktiviteti. Shoqata kombëtare shqiptare e artizanëve, e përqendruar kryesisht në Shkodër, e cila ka marrë përsipër organizimin, ka zgjedhur pikërisht të qytet për ta festuar me që Shkodra mban 60% të mjeshtrive në të gjithë vendin. Panairi zhvillohet me pjesëmarrjen e gjithë artizanëve nga Shqipëria, në panairet e tjera dhe në vitet e tjera ne kemi pasur fatin këtu të kemi pasur nga Saranda, Gjirokastra, Tirana, Berati, Puka, Lezhë, Mirdita, Vaudejës e të tjerë. Por edhe shoqata e artizanëve nga Mali i Zi, sot ndoshta nuk i kemi të gjithë për shkak edhe të situatës të pandemisë. Siç e do zakoni, fjala e parë për shëndetse mbahet nga zonja e shtëpisë, nga kryetarja e bashkisë, zonja Voltana Ademi. E ftojmë këtu. I nderuar shkëlqësia e tij, zotni Ilir Meta, presidenti i Republikës së Shqipërisë, mirë se keni ardhur në Shkodër. I nderuar zotni Zef Gjini, artizan, mjeshtër, përfaqësues, kryetari i Shoqatës Kombëtare të Artizanëve të Shqipërisë, të nderuar artizan, pjesëmarrës në Panairin, qytetar, deputet, përfaqësues politik, të pranishëm që keni ardhur për ta vizituar dhe për të marrë pjesë. Ju uroj të gjithëve me zemër në mënyrë veçantë presidentin e Republikës, zotni Ilir Meta, i cili na ka nderuar sot, duke marrë pjesë në një festë tashmë tradicionale të Shkodrës, por me pjesëmarrjen e tij duke dhënë një vlerë të veçantë. Dita e artizanatit dhe zejeve shënon sot 8 vjetorin e organizimit në Shkodër. Bashkia e Shkodrës e ka mbështetur dhe do të vazhdojë ta mbështesë këtë panair, por edhe të gjithë artizanët e Bashkisë së Madhe të Shkodrës. Artizanati, pjesë e identitetit shqiptar, shpirtëror të Shkodrës tonë, pothuajse lind bashkë me qytetin, e shoqëron atë gjatë gjithë historisë së tij. Arrin kulmin në shekullin e 18 dhe deri në mesin e shekullit 20, ku organizohet më pas në ndërmarrje artistike të organizuara në Shkodër. Aktualisht, artizanët shkodran gjithnjë më tepër po i përshtaten realiteteve të reja duke përmirësuar teknikat dhe produktet e tyre. Bashkia e Shkodrës i ka dhënë një rëndësi të veçantë në politikat e saj të zhvillimit kulturor, ekonomik, ruajtjes, ripërtëritjes së këtyre mjeshtrive. Ato janë sankcionuar edhe në marrëveshje që tashmë janë në funksion të zbatueshme me shoqatën e artizanëve. Ripërtëritja e traditës të artizanatit dhe të zejeve dhe nxitja e të rinjve për të ushtruar këto zeje në prodhimin e produkteve cilësor dhe konkurruese përmbën për Bashkinë e Shkodrës, për të gjithë territorin, një ndër pikat e rëndësishme të strategjisë tonë të zhvillimit ekonomik. Synimet tona parësore janë ruajtja e identitetit tonë, trashëgimisë tonë kulturore, zhvillimi të turizmit si një mundësi reale për rritjen ekonomike dhe rritjen e mundësive të punësimit. Prandaj, Bashkia e Shkodrës e ka mbështetur në vazhdimësi këtë sektor përmes krijimit të mundësive për promovimin dhe marketimin e produkteve të artizanëve lokal, përfshirjes së shoqatës kombëtare të artizanëve të Shqipërisë në një shteri aktivitetesh promovuese festive që organizohen nga Bashkia e Shkodrës. Artizanatin si aktivitet ekonomik
e kemi parë gjithmonë të lidhur me zhvillimin e turizmit në bashkinë e Shkodrës. Zhvillimi i turizmit dhe rritja e numrit të vizitorëve në territorin e bashkisë tonë ka krijuar mundësi të reja për tregtimin dhe produktet artizanale. Vizitorët e huaj në Shkodër vlerësojnë në mënyrë të veçantë punimet artistike të artizanëve shkodranë. Ky fakt përbën një mundësi reale për zhvillimin dhe rritjen e aktivitetit të tyre, të cilët nga ana tyre do duhet nga ana tjetër ta ruajnë originalitetin e kulturës tonë, mënyrës së prodhimit dhe përdorimin e simbolikave identifikuese të zonave të ndryshme të Shkodrës, larg nga imitimet dhe prodhimet jo autentike. Nga ana tjetër, prodhimet artizanale jo vetëm janë një vlerë dhe pasqyrim i trashëgimisë kulturore e shpirtërore të Shkodrës, por ato përbëjnë edhe një aset e burim të rëndësishëm të zhvillimit të turizmit. Sot është një moment që ta rikonfirmojmë se Bashkia Shkodër do të vazhdojë të nxisë, të mbështesë ruajtjen e zhvillimit të artizanatit, do të mbështesë dhe do të vlerësojë përmes instrumentave të veçantë për fshirjen e të rinjve dhe përvetësimin e zanateve nga ana e tyre, idejtë novatore dhe prodhimin e produkteve karakteristike të zonës së Shkodrës, përdorimin e simbologjisë autoktone në prodhimin e suvenireve. Në këtë kuadër, ekzistenca e shoqatës e artizanëve të Shqipërisë në Shkodër përbën një avantazh që duhet vlerësuar për kontributin e saj, tepër të veçantë në procesin e ruajtjes dhe zhvillimit të traditës të artizanatit në Shkodër. Për këtë ka një merit të gjithë artizanët, për këtë ka një merit veçantë zoti Zef Gjinin, i cili vazhdon të punojë në bashkëpunim me të gjithë për të vazhduar atë rrugë që tashmë Shkodra e ka traditë. Duke ju falënderuar të gjithëve për pjesëmarrjen dhe praninë tuaj në këtë panair, dua t'ju ftoj që më pas ne të mund ta vizitojmë, ta shijojmë se jo të blejmë edhe produktet, kënaqemi me atë që është vërtet ndjesi shpirtërore e prekshme e Shkodrës. Ju faleminderit. Faleminderit. Falenderojmë kryetaren e Bashkisë Shkodër, zonjën Voltana Ademi. Ne do të vazhdojmë edhe pak informacion. Shoqata e artizanëve ka marrë trajtën realisht një ndërmarrje shumë të madhe. Bashkia dukshëm ka rritur interesimin ndaj shoqatës duke hequr edhe tatimet ndaj artizanatit. Në këto kushte, shoqata artizanëve dhe zejeve të Shqipërisë, si një shoqatë e cila ka si mision të vetin ruajtjen por dhe zhvillimin e mëtejshëm të artizanatit në vend, ka sjell gjithmonë ide dhe propozime novative, duke shfrytzuar dijet e fituara ndër vite të inxhinierëve, piktorëve, skulptorëve dhe mjeshtrave të zanateve në krijimtari të reja, që mund të përballojnë tregun dhe kërkesat e sotme. Unë do t'jap edhe një shifër që është shumë e rëndësishme. Sot në dhomën e zejeve janë futur mbi 50% e prodhimeve që bëhen me dorë. Shoqata e artizanëve e zejeve të Shqipërisë me qendër në Shkodër siguron mbi 50 artizan pjesëmarrës në panairin që organizon. Dhe merit e këtij organizimi dhe këtij suksesi kaq të madh të shoqatës së artizanëve, kush tjetër e ka inxhinier Zef Gjinin, i cili konektoi të mbaj fjalën për shëndetësi. I nderuar Presidenti i Republikës Shqipërisë. Shumë faleminderit dhe mirë se ke ardhur në Shkodrën Loce. Sot është viti i 8 që shoqata e artizanëve dhe zejtarëve të Shqipërisë me qendër në Shkodër feston ditën e saj dhe në sajt e miratimit të ditës artizanëve nga Këshilli Bashkiak i Shkodrës dhe në mbështetje të gjithëmit të bashkisë. E nderuara kryetare e Bashkisë Shkodër, ju falënderojmë në emën të artizanëve për kurajon, për nimen që keni dhënë në mënyrë të vazhdueshme dhe mund të them me binje se viti 8 është 8 herë më mirë se sa viti i parë që është nisë kjo festë. Programet, projektet, sigurisht mini projektet, të cilët ju keni pas mundësi, e keni nimu dhe ja keni dhanë shoqatës artizanëve dhe konkretisht vitin që kaluam, ne realizuam një projekt nga bashkia dhe përsi tash vazhdojmë nga bashkia e Shkodrës. Unë ju falenderoj për gjithë nimen dhe kujdesin edhe interesimin tuaj për të artizanë të cilët bëjnë histori në drejtim të artit të kulturës, në vazhdimësi të traditës 2500 vjeçare të zejtarëve dhe artizanëve shkodranë.
Shoqata jonë, edhe unë si kryetari i tyre, jam shumë i kënaqur për rezultatet që kena arrit deri tani. Shpresojmë dhe mendojmë të keni rezultate edhe më të larta. Shoqata artizanëve do të jetë një nxitje e gjithë zëjtarëve, mund të themi tash, me bamjen e ligjit nga qeveria e zëjtarisë, duhet të fitojë shumë shoqata dhe kryesisht dhoma kombëtare e zëjtarisë që duhet ta japë vetin dhe duhet punojnë shumë në mënyrë që të bëjmë ashtu siç e kam thënë vazhdimisht, edhe që është mungesë deri tani, evidentimin e zëjtarëve shqiptar kudo që janë, me qenë se tani jemi në ekonomi tregut, jemi privat dhe nuk jemi më të bashkuara në ndërmarrje shtetërore. Prandaj duhet të evidentohen, të ndihmohen dhe të inkurajohen për të ecur më përpara artizanati, sepse artizanati është një deg e rëndësishme në zhvillimin e turizmit vendit tonë. Për shoqatën e artizanëve do të jetë një rast shumë i veçantë, do shkruhet në historinë e shoqatës prezenca e presidentit Republikës, zotit Ilir Meta, sot në këtë fest, për arsye se është figura kryesore dhe e shtetit tonë dhe një herë përgëzoj dhe faleminderit zotit president që erdhi në Shkodër. Faleminderit zotit Zef Gjinin. Zefi, zakonisht nëse do të drejtojmë, kështu flet gjithmonë për të tjerët, për punën që bëjnë të tjerët, dhe është momenti që unë të flas pak për Zefin. Unë jam munduar që në atë CV të pasur të ti, në ato aktivitetet pasura, të zgjedh disa informacione më specifike. Jo pa qëllim e bëj këtë. I pa diskutueshëm është reputacioni i ti, i cili prej vitesh merret me organizimin e suksesshëm të mjaft panajireve dhe aktiviteteve që lidhen me artizanatin, por që puna e ti finalizohet çdo vit në këtë ditë ndërkombëtare që feston edhe Shqipëria, pra që ndryshe quhet dita e artizanatit, ku shpalosen vlerat e artizanatit, gastronomisë, etnografisë, punimet e ndryshme të tjerë, duke sjell para qytetarëve pasuri të madhe që posedojnë këto treva. Gjini, i cili është zgjedhur kryetari i shoqatës që nga viti 2012, ka negociuar me agrobiznesin duke e thyer opinionin e paragjykimeve për mos përfshirjen në panajire të prodhimeve të djathit, mjaltit, verës, bindhe medicinale të tjerë. Dikur ai ka punuar si përgjegjës në ndërmarrjen artistike në Shkodër, ku dhe ka projektuar repartin e drurit. Në vitin 1988 u dekurua nga Kuvendi Popullor dhe mbas një viti u emërua kryeinxhinier i ndërmarrjes. Është vlerësuar në 2015 nga Këshilli Bashkiak me titullin Mirënjohja e Qytetit të Shkodrës. Dhe sot ka ardhur dita që ai të dekorohet edhe me një titull tjetër. Dhe ka fatin e madh që këtë titull t'ja jap vetë Presidenti i Republikës së Shqipërisë, zoti Ilir Meta. Faleminderit. E nderuar kryetarja e Bashkisë Shkodër, zonja Voltana Ademi, e nderuar inxhinier Zef Gjinin, presidenti i Shoqatës Kombëtare të Artizanëve dhe Zëjtarëve të Shqipërisë. Jam shumë i lumtur të jem sot këtu së bashku me ju, me të gjithë artizanët dhe zëjtarët pjesëmarrës, me të gjithë personalitetet dhe qytetarët e Shkodrës, që edhe pse në kushte të veçanta, të zhvillojmë përsëri këtë panajir të tetë radhazi pikërisht këtu në Shkodër, në këtë djep të kulturës, por edhe të traditave tona që Shkodra i ruan si rallë kusht tjetër. Ndaj edhe kjo është arsye pse Shkodra e ka dhe ruan dhe leadershipin përsa i takon artizanatit dhe zëjtarisë dhe u dheq me shëmbullin e saj të gjithë vendit. Ka qenë në kuptim plot fakti se iniciativa e inxhinier Gjinit pikërisht për të propozuar ditën e artizanatit në Shkodër është zyrtarizuar gati 8 vjet më parë me unanimitet për arsye se të gjithë shkodranët janë të bashkuar në ruajtjen e vlerave dhe traditave më të mira të këtij qyteti, por edhe të vetë të vendit tonë. Dhe është breslënës fakti që edhe pse kushtet e këtij viti janë të vështira,
përsëri ky aktivitet po zhvillohet me gjithë rëndësinë që i takon. Njëkohësisht dua të përgëzoj kryetaren e bashkisë, zonjën Ademi, dhe bashkinë e Shkodrës që ka mbështetur dhe ka bërë gjithë lehtësirat e mundura në mbështetje jo vetëm të organizimit të kësaj dite, por të aktivitetit të vazhdueshëm të artizanëve dhe zëjtarëve këtu në Shkodër. Dhe është koha për të kujtuar se ka nevojë për politika më proaktive, mbështetëse në nivel kombëtar, pasi dihet që ky profesion është i vështirë, nuk është shumë i lehtë, është një mjeshtri e rrallë, ka nevojë për edukim, për formim profesional, për investim, për durim, por njëkohësisht edhe dim se nuk është e lehtë për të ruajtur traditat dhe trashëgiminë kulturore dhe artistike. Ndaj duhet falenderoj veçanti inxhinier Zef Gjinin për rolin e tij të jashtëzakonshëm, jo vetëm në Shkodër, por në mbar vendin, për të ruajtur dhe për të zhvilluar këto tradita. Dhe kjo është arsye që edhe jam i nderuar dhe i privilegjuar që të jem sot tu së bashku me ju që ta vlerësoj me titullin e lartë dhe të merituar prej kohësh mjeshtër i madh. Inxhinier Gjini ka një eksperiencë mbi 45 vjeçare në fushën e punimit të drurit dhe njihet si një nga mjeshtrat më të mëdhenj të këdhëndjes së tij. Jeta e tij ka qenë e lidhur pasgjithmërisht me dashurinë për drurin dhe rastësisht është quajtur njeriu që e bën drurin të flasë. Pasioni, puna dhe eksperiencë e tij si inxhinier dhe kryeinxhinier në ndërmarrjen artistike të Shkodrës në udhëheqje të punës së më shumë se 2000 artizanëve e bëri të kuptojë se druri ishte dhe mbetej dashuria e tij. Ndaj edhe pas vendosjes së demokracisë, ai e vazhdoi këtë rrugë. Shkodra njihej si kryeqendra e krimtarisë së artizanatit, fal edhe punës së tij të përkushtuar. Dhe ai njihej si një mjeshtër në përpunimin e drurit dhe sot edhe si një lider i ruajtjes së këtyre traditave në mbar vendin. Çdo objekt i gdhëndur është unik prej tij, sepse inxhinier Gjini po dhe artizan shkodran që punojnë me të e gdhëndin çdo gjë me dorë, por në radhë të parë me zemër dhe me dashuri. Jam i bindur se gjithë ne që kemi provuar emocionin që të jep një objekt i gdhëndur mjeshtërisht me dorë, e dim se sa durim kërkon për të realizuar, se sa pasion, por mbi gjitha se sa dashuri. Inxhinier Gjini, eksperiencën e tij në fushën e artizanatit e vuri në shërbim jo vetëm të kompanisë tij, por të shoqatës artizanëve dhe zëjtarëve të Shqipërisë, të cilën drejton prej gati 8 vitesh me shumë përgjegjësi. Kjo shoqatë përmes panajireve, seminareve, trajnimeve, bashkëpunimeve, partneriteteve me vendet e rajonit, është bërë një pikë e rëndësishme referimi për gjithë artizanët e vendit dhe që brenda saj ka një larmishmëri anëtarësh dhe zejësh. Ndihemi lumtur kur shikoj që shoqata e artizanëve dhe zëjtarëve të Shqipërisë, në drejtimin e inxhinier Gjinit, ka si mision të saj dhe punon fort për të nxjerrë në pa traditat shekullore dhe veçantinë e artizanatit shqiptar në përgjithësi e atij shkodran veçanti. Punon dhe bën të mundur prezantimin dhe promovimin e artizanatit shqiptar brenda dhe jashtë vendit, por mbi gjitha punon me të rinj për ta kaluar traditën e punimit të drurit dhe materialeve tjera tek brezat më të rinj. Vetëm duke u transmetuar të rinjve dijet dhe eksperiencën në fushën e artizanatit dhe zëjtarisë, do të mund të mbajmë gjallë një traditë shekullore dhe unike të vendit tonë. Vetëm kështu do të jemi të sigurt që tradita jonë mira vjeçare do të mbijetoj edhe shekujve që do të vinë më pas. Edhe njëherë faleminderit shumë, inxhinier Gjini, për punën dhe për kushtimin tuaj për artizanatin shqiptar. Faleminderit gjithë duararte artizan dhe zëjtar të Shkodrës dhe të Shqipërisë. Presidenti i Republikës i jep zotit Zef Gjini titullin mjeshtër i madh. Me mirënjohje dhe në vlerësim të kontributeve të shquara në fushën e artizanatit, zejtarisë dhe trashëgimisë kulturore, si dhe për përpjekjet e parreshtura në fushën e inovacionit në shërbim të vlerave tradicionale. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Thank you.
Zoti President, të falenderoj pa mos me shpirt e me zemër dhënia e këtij titulli të lartë të profesionit tim, të punës që kam bërë gjithë jetën me punime artistike, artizanale dhe së fundi me shoqatën e artizanëve, u korrizu në përmjet propozimeve të shoqatave të ndryshme që unë kam marrëdhënie të mira dhe marrëveshje këtu në Shkodër, me punën e mirë që ka bë Këshilli Bashkiak dhe Bashkia e Shkodrës, Qargu i Shkodrës, institucionet shtetërore si Ministria e Kulturës dhe shumë institucionet e tjera dhe të Komitetit Evropian, kanë bë që unë të njifem në përmjet gjithë artizanëve të Shkodrës dhe shqiptarë, figura ime në përmjet tyre unë ka dalë në pa, sepse kemi punu të gjithë zbashku për të mirën artizanatit dhe zetëris, dhe do të punojmë gjithë një më shumë gjatë gjithë jetës time, dhe sigurisht Shkodra është një vend i madh që nxjerr kuadra, nxjerr artista, nxjerr artizan zetar me qindra vite më përpara. Unë të falenderoj prapë, zoti president, dhe të jesh një firma dhe dekorata jote dhe të me shoqëroj mu gjatë gjithë jetës dhe emri juaj dhe të jetë shumë i nderuar për atë titull që po më jepni sot. Unë do të dhuroj një dhuratë simbolike të punuar nga mjeshtrat artist të Shkodrës, durt arta të punishtes Gjini, punishtes time, dhe do të ku pasqyrohet legjenda e kalas Shkodrës e gdhendur dhe punuar me profesionin e drurit. Falenderoj Shkodrën që lind mjeshtrat më dhejnë. Ju falenderojmë edhe neve për prezencën tuaj këtu dhe që na dhatë mundësinë për të ndarë të çmim njëherës dhe vlerësuar edhe Zef Gjinin, por edhe gjithë shkodranët të gjithë bashku. Ne do të vazhdojmë me festimet e ditës së artizanatit. Është një ekspozitë artizanale me punimet më të mira të artizanëve shkodranë, por jo vetëm. Ju keni mundësi të ndiqni punimet nga afër. Do të kemi gjithashtu dhe shoqërinë e valltarëve që kanë ardhur nga Oblika, nga njësia administrative ana e Malit, edhe ato vallet e bukura që ishin pak më përpara ishin të tyre. Po ashtu keni mundësinë t'i bëni një vizitë nga afër të gjithë artizanëve, të cilët sot po i respektojnë më së miri masat e tyre, masat ndaj COVID-19, nuk ka rrezikshmëri sot. Ata janë në territorin e tyre, maskat specifike janë këshilluar. Keni mundësi jo vetëm thjesht të shikoni, por edhe të blini nga produktet më të mira që ata sot i kanë sjellë në këtë ditë të shënuar që është dita e artizanatit. Do t'i lutesha DJ që vendosi pak muzikë për të krijuar pak atmosferë dhe valltarët që kanë ardhur nga Oblika sërish të vazhdojnë atë atmosferën e bukur që krijuan që në fillim të hapjes së këtij aktiviteti. Intervista dhe detajet e këtij aktiviteti do keni mundësi t'i ndiqni jo vetëm thjesht në mediat lokale, të cilat e kanë transmetuar edhe live, por edhe kronika që do të shoqërojnë në edicionit informative të lajmeve, por më të zgjeruar në emisionin Pusho Shqiptar që të TV1 Channel që do të transmetohet të mërkurën e ardhshme. Jeni të lirë për të vizituar ambientin këtu. Thank you.
si na dje kur qohe, shpirti qefin nuk e mshe, kur në rrug me njërës takohe, tam për shnesin si ke nje. E ka me dhe që jam shkodra, shkodrës tan ja ka lakmi, këtu kam rrit shtatin me ka, Shkodra m'fali dashuri. E ka menë që jam Shkodra, Shkodrës ta ja ka lakmi, këtu kam rritë shtatin me ka, Shkodra m'fali dashuri. Je bukur Shkodra jeme, ka falë zotim mrekulli, djecam dëmë në zemrën teme, si një lule brot freski. Je bukur Shkodra jeme, ka falë zotim rekulli, këtë zandëm në zemrën teme, si e të ta rekulli. Jam krena, zanim ten ta kam dhuru, djeti jot mba një kantar, kam këmat bukra me t'i kënu. E kam e që jam Shkodra, Shkodrës tan ja kan lakmi, këtu kam rrit shtatin me ka, Shkodra m'fali dashuri. E ka me që jam Shkodra, na linha abriu.